Blendi Fevziu reagon i ndinjuar për dhunën ndaj nënës së dëshmorit UÇK-s. Goditën një nën pa djalin e saj, skenë thuajse makabre. Nga Blendi Fevziu, kjo grua e moshuar ka qenë sot dhimbja për bashkët e të gjithë shqiptarve, e qara sa e trisht që mbytej nga zgërdhitjet e disa punojnësve të shtëpisë pleqve për para një telefoni që regjistron të atë skenë thuajse makabre, nuk do të kishte ndodhur nëse jeta s'do të kishte rezervuar një tjetër surpriz të trisht për të. Kjo nën kishte një djalë, ajo do të ishte sot me të, e me siguri, do të kishte qenë e kënaqur dhe e lumtur me nipat dhe mbesat në shtëpinë e tij, por djalin nuk e lumturoi dot. Në momentin më të rëndësishëm dhe më delikat të vendit të tij, Taulant Nuraj vendosi t'i bashkohet UÇK-s. A i vendosi të mbroj me jetën e ti o vetëm të moshuarit, por edhe të gjithë qytetarët e Kosovës, që kërcënoheshin nga dhuna serbe. A i ra dëshmor në afërsi të Gjakovës në vitin 1999, duke lën pas një foto të vetme me një buzëqeshje dhe me bindjen që shteti për të cilin po flijohej, do të meriton të sakrificën e ti, që prej vitit 1999, kjo nën, digjet me dhimbjen për djalin që humbi, por me siguri, edhe me krenarin që a i ra dëshmor për këtë vend. Por vendit të cilit ajo i flioj djalin e saj, i ka rezervuar sot një sken që të njeth. Gruaja e vetmuar goditet në një shtëpi pleq, nga dy vajza, të dyja me uniform, ndërsa një tret filmon skenën me siguri, për ta shfaqur me krenari në ndonjë nga ndonjët banale të kësaj kategorie që s'ka asgjë të përbashkët me qenjen njerëzore, apo pse jo, për ta bërë edhe virale në TikTok. Sot ato dy vajza nuk kanë goditur vetëm një të moshuar, që në vetvete është mëkati më i madh në këtë botë. Sot ato dy vajza kanë goditur mbi ëndrrën e mira dëshmorëve të Kosovës për të ndërtuar një shoqëri më të mirë, pa dhunën me të cilën serbët kërcënonin shqiptarët. Ato vajza kanë goditur mbi besimin e një kombi të tërë që respekti ndaj të moshuarve e ka pasur në thelb të filozofisë së tij. Sot ato nuk kanë goditur një nën pa djalin e saj. Sot ato kanë goditur secilin nga ne. Ndaj se cili prej nesh duhet të ndjej në fytyrë atë goditje dhe atë turp.